Prania forcave speciale të policisë nga FNSH dhe RNEA në dyert e banesës së Ervis Martinajt një ditë pas kryqlindjes ka rikthyer edhe një herë në vëmendje zhdukjen e mistershme të ish-bosit të lojrave të fatit në vend. Shtëpia e ngritur me mure të larta e rrethuar me tela me gjëmba e vëzhguar nga kamerat e sigurisë në çdo skaj u mbajti rrethuar për 5 orë nga oficerë të mbritur nga Tirana me maska e me armatime të rënda. Sipas të dhënave, qëllimi i kontrolleve është gjetja Ervis Martinajt ose provave që mund të çojnë tek ai. Por kjo ndërhyrje e forcave të shumta e vonuar në kohë plot 4 muaj pas denoncimit për zhduken, duket se fshe ose një zhvillim të fortë nga hetimet e ngjarjes ose një anomali policore. Kjo, pasi qytetërisht banesa Martinajt nuk është kontrolluar më parë edhe pse prokuroria e Kurbinit ka kryer 2 muaj më parë dhe një bastisje tjetër, jo në ambientet e familjes Martinaj, por në Durrës, tek miqtë e personit të shumë të kërkuar. Por edhe në qytetin bregdetar ku dyshohet se Ervis Martinaj e shkeli për herë të fundit, nga kontrolli nuk u arrit asnjë dhënë vlefshme. I vetmi person që policia këmbgul se di të vërtetën mbi fatin e Ervis Martinajt është ish efektivi i policisë Jeton Lami. Ai në asnjë moment nuk ka hapur gojen para hetuesve, edhe pse tentativat kanë qenë të shumta. Që prej 8 gushtit ku komisariati policisë Kurbin ka administruar denoncimin për humbjen e kontakteve të familjes me biznesmenin Ervis Martinajt, levizjet për sigurimin e provave kanë qenë të pakta. Për këtë arsye, kryeministri Edi Rama gjatë prezantimit të Muhamet Rumbullakut sfidoi policinë duke i ngarkuar në detyrë për t'i shpjeguar publikut se çfarë ka ndodhur me shumë të kërkuarin. Por deri më tani në këtë drejtim, duket se nuk është bërë asgjë më shumë se sa deklaratat periodike ku zyrtarët e policisë thonë se hetimi është në rrugë të mbarë.